Shikues të nderuar, pas disa javë ndërprerje, po kthehemi me një intervistë të pazakonshme. Me që Ramazani është në Prag, jemi këtu në një xhami të Drenasit. Do të bisedojmë me zotin Osman Musliu. Zoti Musliu, faleminderit që keni pranuar bisedoni me ne. Përshëndetje për ju dhe për gjithë shikuesit e televizorit tuaj. Dhe një herët ju uroj Ramazanin gjithë besimtarëve të besimit islam kudo që janë në botë. E tham pra, kanë mbetur edhe pak ditë derisa të futemi në Ramazan. Cili ka qenë Ramazani juaj i parë që keni agjeruar? Kujtohet kur kam filluar në vitin 1975, dhe më kanë qenë medresën në shkollën fillore në Likovës, klasa 7, më duket ka qenë. Edhe ka qenë si karakteristikë interesant. Ne ka pas ideali migjes tezën, qika Miftar Bayraktari ka qenë e martuar në Likovës. Edhe gruaja migjes tem ka qenë qika Miftar Bayraktari të Laushës, edhe baba e baj keftarin e mirë, të lezetshëm, me hurme, me llokum. E tash me një djallë të mizës na, e rreshëm babën pak, se s'kena ninu këtë Ramazanin, po gjysën botë e kena ninu. A shkeshëm më hangëshëm drejka njerë të jetezja, e sturnëve dilë, s'keshëm ku me hangër, po 75-ën kam fillua me agjeru, ditët e pora, dhe mu ato, ta në 76-ën komplet, 77-ën kam shku në medrese, pra prej vitit 1976, vetëm Ramazanin e ushtrisë, kur kam qenë ushtri, nuk kam mujtë me gjenu, se nuk ko edhe, në asë një rast, elhamdulillah, nuk kam qenë ismuar, pra nuk e kam prish asë një Ramazan për vitit 1976. Pra 75-ën ka qenë gjysë Ramazani, Ramazan Leraman, a për 76-ës asë njëherë nuk e kam prish Ramazan. A keni qenë familje fetare, apo dole tjo që e bët ndryshimin edhe njësët të agjerani, të mbani të rritet? Po shi që baba jam, rahmet shpirti pas, ka qenë një burr, një besimtar, dhe ma thonë prej atyre që s'ka pas shumë njohuri fetare, po ka qenë besimtar shumë i sinqert. Edhe më kujtohet kur më ka dërguar në medrese, kur kam kryer klasën e 8 shkollës fillore atë në Likovës, pse qysh ju ka pjek atina dhe kush i ka thonë si ka ndërdijen e tina, edhe më ka thonë ki me shku në medrese, më bo hoqë. Atëherë ishte kohë shumë për fej, kohë shumë e rrezikshme, kohë e pa perspektivë, pra njeri nëse shkon bëhet hoqë dhe medrese, dhe më e ke mendu një njeri të pa perspektivë, të pa autoritet. Nuk e ke mendu medresën diçka një shkollë që është shumë, mirë po baba dhe më hërë rahme spiriti posta e kishë pazit ma mirë sonë dhe ma imponaj. Këta më kam shku në medresën në mirë të imponune për i prindit, mirë po atë imponimin e prindit, se shpesher prindit mund do nga një herë që i imponujnë diçka e vladë dhe fëmijës dhe vetë, mirë po aja delë shumë e mirë, dhe mu më ka dalë shumë mirë, për arsye se unë kam fillu 77-ën medresën, 82-ën kam diplomu, atëherë ka qenë medresja 5 vjeçare. Edhe kur nuk harroj, kur kam shku në medresën dhe regjistrim, kam shku pas kohë, më ka regjistru një Behram Hoti, ka full atëherë me Mullah Sherifin, Sherif Ahmeti ka qenë drejtori i medresës, edhe unë i thesha që nuk rri medresë, po Sherif Ahmeti ka qenë një psikolog shumë i furtë, edhe ti rikëtën medresë ja 6 muaj, dhe në gjysë vjetër, që s'pëlqen, unë le të qej me një shkollë të në gjimnaz në Prishtinë, dhe ky plaki nuk e merr vesh, edhe ti e vazhdon në gjimnaz. Mirë po, është vërtet që kur kam kryer klasë, do më gjithë vjeturin e parë, më pas thonë cilën do shkollë me shku në Prishtinë, nuk isha shku se ka qenë një jetë shumë e mirë, ani pse si kemi pas kushtet e mira, po ka qenë prej shkollave më të respektuara në Kosovë dhe prej shkollave që kam respektin e madh dhe mendoj që është një ndër shkollat më suksesshme në Kosovë. Po si fëmija, keni pas probleme të fëmijëve të zakonshëm që hasin në familjet që nuk i lejojnë të agjerojnë të zamë kur janë për shkak të moshës. Bile është edhe ajo shakaja të kena thirrën si fyrë për nuk e qu. A keni pas që të tilla probleme? Shkumin ka qenë aja kua, si domon na kemi pas dëshirë, se Ramazani ka qenë një atraktivitet, domon ka qenë shumë diçka një ibadet i lezetshëm, edhe ndashta ka një herë edhe jushja për shkak të amelcinave, për shkak të hurmeve, për shkak të llokumit, se tash ke gjenerata e sodit me thonë si ti me ja përmen hurme nuk i duket diçka interesante ose llokumi diçka për arsye se tash jemi ngopë me të gjitha gjonat, mirë, po atëherë ka qenë një kohë shumë e vështirë, një kohë shumë fukrave, është familja me forta në fshat ose me pasurika në fshat, rrallëherë ka pi çaj çdo ditë. Nashta një javë, në dy javë, një herë ka pi një gjykim çaj kur ka një musafir, kafe nashta me hit 80% fshatit tim nuk ka pas, na jemi ka një familje për atyne jo të pasurva, po për atyne nivelit më të lartë fshatit, kemi pas një standard më të mirë se të tjetë, në realitet, standardi i familjes time në vitin 1970-ta, më ka qenë sikur ndoshta sot më i varfërin që është në Drenit. E tash, ato joshe që ne kanë bëhe dhe taravit, kërë të bëshën kërë vike hoxha, i thjeshin për iftar, më nësi rini kishëm qëtë tash me kohë, po, kërë ja kemi njësë që fmit vogël, në gjyshja, theke, zdo të me nëgjinu, theke, do të me nëgjinu dhe në ora 12, tani këpëj 12 vetë, nesit apet dhe 12, i keje, po mi bojnë atë qashtu, më kanë pas një farë, qysh me të shtime ndërpresë, ka qenë shumë shtirë,
nuk harroj një rast, kur kam qenë vitin e parë me drejse më duket, edhe ka qenë të korrat e grunit. Edhe me babën rahmet shpirti paste, me nanën e me njerëkën e gjyshja, edhe shku me korë, me drapën. Edhe u ishtua ashtë për unë, sa që dhe më thëmë, më tërë fyti dhe i konë, edhe të nesë me në morë unë ujtë me veti. Knati, theshin knata, e i brigë. Atë knatën edhe baba tha, që po të hoqë, ka qenë interesant, si është kun me drejze, me njerë të kanë qujtë hoqë, edhe baba, edhe këshita, edhe katuni, kejtë hoqë. Thash, valla që ishtu, nëse kur djetë, thash, në të me pi ujtë, thash, asë mëjtë djetë është nga kemi. Tha, për që me bomë, thash, kena me kur, s'kem qare pa kur, thash, atëherë, mujna bre me kur, dhe i kanë 12, minder prej, me shku apet masi qenis, dhe më shpërlimi ka qenë një kohë bukur e vështirë, dhe ka qenë shumë, po ka qenë një iman, një besimit që ditë shumë i njerëzve të më shumë. E ma i men ato fshimjet me kualë, kur ka artën e dreshi, kumbanje, dhe më me përnu në kodë verës. Po për ata deshta me pyet Drenica si rajon, a shquhet si fetar? Për shkak se nuk është që njohim shumë xhallar përveç të jetë rajoni Drenicës, si ta zëm Mitrovica që i ka disa në emën Peja ose Prizreni. Drenica shumë nuk ka bërë reklam, po xhallar të fort ka pas. Dhe më thonë, Polaci morëm si fshat, Prekazi ka pasur xhallar, ka pasur Brinja xhallar, ka pasur Rezalla xhallar, dhe më ka pasur xhallar me emrin Mulla Abdullaj, ka qenë i Polacit, ka qenë Miftibili Mitrovic, Mamullaj Rollajnë e kena pasur të Dejvan ka qenë shoqatën u Limove të një kryesit bashkë islam, po xhallar të Drenicës fort nuk jenë reklamu, ndashta edhe nuk me thotë si Drenica, do mos e dikush e ndoshta e sheh Drenicën si më pak fetare. Mirë po, unë jam imam që 36 vite, edhe di që në Drenicë para luftës, në asë një rast nuk kam po ndarësmë në birra ose alkohol. Të më thonë me pi birë, ke qeni në nëqmume dhe i fymë, njeri ju i mirë, je ki konsideru si njeri që i je, dhe ma shkurt një farfjale që s'po duha dhe me përdori, kanë thonë shkallë në shtatë. E dhe Drenica ka qenë fetare, po ka qenë jo fetare reklamu se kështu, amo në realitet brendia Drenicës ka qenë fetare, alkoholi, Ramazani, namazi, unë e moj men kur kemi shku në gjami të plëzë, po ka po shumë pak gjami. Shamull në 2 komunat, për 100 fshatra, pësi janë afërsisht 100-102 fshatra, disa i ka Drenica 2 komunat, Skënderaj dhe Drenasi, po dikun kanë qenë dhe mo 7 gjami. Mo ka pas pak gjami, kushtet jenë kona shtatila, edhe e moj men kur shkesh në gjami në Plozhinës, e në fshatë ju një mikom me gjami Plozhinës, edhe gjamia dhe jashtë të falë që njerëzit. Dhe mo edhe në vakt, edhe në gjumo, edhe në Ramazan, pro ka qenë ju me thonë asë fetare e madhe, por edhe ato që që vlerësoj disa njëzë. E përmenda Drenicën pikërisht për të dalë të familja heroike të Jasharajt. E dim që ju keni marrë pjesë edhe në Varrem edhe për një afërsi që keni pas. Ekzistojnë disa video ku shihen Adem dhe Hamza Jashari duke ngrënë, si që thuhet në video iftar. A kanë agjeru familja Jashari? A keni pas kontakt të tillë? Unë me familjen Jashari jam njohë prej tragedisë, të më prej vrasjes tyne dhe mrapa për para, nuk i kam njohë. Unë i kam njohë, por nuk kam pas lidhje, shamull Mizën Shaban, Hamzën e kam njohë, të rames bjurë të pas, për ashtu se kem pas do kushtrinë në lagje tyne të martune dhe kur janë arë me pa në likasën me altonet, më e kom njohë Mizën Shaban si individ, nështë ta kom pas 4-5 herë, 5-6 herë ma shumë muzikë që kem po. Hamzën e kom njohë për shkak muzikës, jam pak më rakedhon në muzikë, edhe pse të disa pak haram, Hamza ka qenë ai është haram muzika? Po, disa thënë haram, unë stamë që është haram, harim, po haram bëhen qëre, shkomin në haram pak kanë fe. Haram bëhen zonat gjatë rrugës, më muzikën nëse te për ke shpërduar, atërë bëhet haram, se muzika nësë është ushqimi shpirtit tanë, edhe ta shtin me dasht venin, shtin me dasht familjen, shtin me dasht babën, shemë shpesh e përdur një fjallë që dola pak, tani po kthejnë të pyetja, me ngu për shembull disa këngë çeret e Belulit, që janë me tematika sociale, për babën, për nanën, për aren, për djalin, për vajzën. Kur ti ngojset, ndoshta dha ligjëratat një hoxhës nuk ndikojnë te një dikush sa një këngë që shtin me dash babën, për shembull që është për aren, për nipin, për mesën. Pra këtu janë, unë e thash, nëse përdoret për mirë muzika është halal, nëse përdoret keq gjithçka që bëhet buka kur përdoret për keq është haram. E që thatë familja Jashari, në përgjithësi Drenica këtë Ramazan e kanë majtë. Unë e majnë men, që në familje, në Likovës, nuk kanë do askush me që bukë në ora për Ramazan. E majnë men, s'po du me përmena me një familje ka qenë Likovës, kër e kanë që tepsin atëherë, theshin me qitë në kokë, dhe me javë që bukën argatëve në ora. Edhe kanë komentu i tërë fshati, shpia, filanit, e ka që bukën Ramazan në ora. Më ka qenë qasheron aja që me që bukën njërë të hapur me hangë Ramazan. Po të njëse familja Jashari ka mojtë Ramazan? Familja Jashari është dhjetë që Mita Shaban ka qenë një njëri që ka pas një uri fetare, ka pas shkollë fetare me i tepin të krypë. Edhe unë sa kom dëgju prej shokve
të Adem Jasharit edhe. Sa kom dëgju sa kom kanë kontakte me Basneri, fesha që mbrendia e tij është një fetar shumë i pastër, shumë i sinqert. E kam dëgju për shembull për shokëve që Ademit kur në Ramazan me 22 janar, 98-ën kur e kanë sulmuar që në plagos aty dy vajzat, dikush prej shokëve ja ka pas ofruar një cigare. Edhe dhese. Ka thonë dhe zeni iftar. Nuk e ka dhezë, ka qenë, ai ka dhënë një element që nuk ku frigu për asoj. Mirë, po unë kështu e thamë, Adem Jashari ja ka bo ti me mjegëll në Serbis, jo Zotit, ti me mjegëll, po Serbis ja ka bo ti me mjegëll, a me Zotin i ka pas shumë mirë, edhe familja Jashari, po edhe shumë familje tjera ndërnic. E pas luftet tani kanë fillu disa njerëz të cilët me pa fen diçka si pengesë për shkak të Evropës, për shkak të Amerikës, Amerikas na dën se ne jemi muslimanë, Evropas na dën se jemi, s'është e vërtetë. As Amerika, as pse ka intervenu bota këtu te na, as e kanë ditë ata çka jemi na, ata fort mirë e dinë edhe më mirë se na se çka jemi na. Pra muslimanët e vërtet, besimtarët e vërtet nuk i urrejnë askush. Besimtarët që ju bojnë kisë shtirën që janë besimtar, ju bojnë dëm tjerëve normal se dhe nas familja vetë, se limo Evropa, Amerika, s'kërkush nuk e da. Ushtar tjerë, keni përmendur në një intervistë më herët që keni njoftë ushtar që edhe gjatë luftimeve kanë bajt Ramazanin. A njeni dikon me amën? Plot, po me amën, po thëmë me amën vllavi im ka qenë një prej ushtarëve që mi vrake mujt, apo Ramazanin s'ke mujt mi aprish, ka qenë dëmon një prej ushtarëve që ka qenë brigadën 111, Adem Jashari. Sami Lushtaku, ka qenë prej atyre që ka mojt Ramazan. E plot, s'po du me përmen shumë emra tjetë ushtarëve që edhe gjatë luftës kanë mojt Ramazanin dhe kanë respektu mujnë e shajt Ramazanit. Së do qoftë si ka qenë Ramazani gjatë viteve të fundit të para luftës, e kanë fjallë në viteve, do më thënë, pas 95, 97, 98, a ju kanë pengu me mojtë Ramazanin, me shku në Taravi, me kryurit e tjera fetare? Si që deri sa ka fillu lufta, nuk ka pas pengesa, normal, dhe mon që ka qenë jetë në okupim, më jetë në sundimin e dikuj tjetër, por nuk ka pas pengesa në mënyrë të drejt për drejt asë shkumja në gjami, asë arja prej gjamis, normal. Taravi ka qenë pak ma fështirë, dikur filloj ka vitet 95, 6, 7, fillon ka dole tash natën, kur me pas ka pak të lashe, me pas kujdes, dhe mon për arsye se ka mujt me dalë policia, me të nalë, me të maltretu, por ju, pengesa, deri në kohën e luftës, nuk ka pas në luftë, dhe më pak para luftës, atër e djetë që filloj lufta dhe unë në këtë gjami, për shambull, më kujtuat kur sulmu familja Jashari në janar, në 22 janar në Ramazan që ka qenë, ditë Ramazani, dhe më gjysë me Ramazani më duket ka qenë, i komorja 4-5 ples, jemi shku dhe im prekaz, kohën e qinis, më duket ka qenë koha e qinis, jemi shku kemi nejtë edhe tani filloj 5-6 morsi, në 28 shkurtin në Qerezën Likoshan, edhe tani bili kurs më dhe një flakra, mes për t'i pas në ma këtu, sa gjëmatë, tha hoqën e kena të ri, kush dhe një marë, hajde fali, po hoqëa, pesudit, ma mundet mësë marë, se i thashtë ati të shumë që më gudzej marë, për arsye se mund marë në gjami edhe, ma e di që prej marësit, prej shkurti që usë mu familja Ahmet edhe rasti Qerezët e Likoshanit, këtu tani mon nuk kemi falë gjuma, nuk kemi orë në gjami, kam pas shku në Likas, edhe 18 muj, mon nuk e kam pa gjami me sy. Cila periud ka qenë më vështirë për muslimanët e Kosovës? A ka pas në periud që të mbanë mend përveç luftës që ka qenë vështirë? Po periuda ma shti ka qenë periuda e komunizmit, fillimi atëherë, kur vitet 70, atë më kur imi konë në shkollën e mojnë me në klasë, në shkollën më reshim në adhëm ka pak uj me zërë me pi mësusat, ka pas dhe mësusat që jenë kohë qasë të farë komunistas, dhe farë ide që kanë mendu që për me qashtu është, që kur ata mendojnë, e mirë ke bëkallin me veti, ka në klasë, ka pas mësus që vizatike gomarin shambull në razet dhe që kjo zoti që i besojnë musliman njerës, mo ke pas asë fyri, ka pas, tash kanë fillu tonë në spodinam tash, atë e kanë njerës të manipulum, njerës të cilët kanë menu që komunizmi është gjithë shka. Tash njerëzit po mundojnë me mua ato sane, po realiteti është çaj. Unë shpesh i them edhe disa njerëzve, disa gjenerata tash që kanë filluar të djem 3 muaj, keni kujdes mos i merrni sanet fort me haz, me mor sanet tepër se nuk don. Islami dhe feja ka dal me bindje njëri marrë, jo pse të thot dikush marrë në xhami ose pse të thot dikush ma xhiru, po duhet mu bind vet. Se ka pas as njerëz të cilët ka thotë ashtu partia dhe më kujtohet më shumë vitet 70-ta kur jemi konë në shkollë filluar në Likaz, domthonë më shkurt ka qenë një propagandë modha antifetare. Tash ka qenë interesant shkumbin se kur vishën në shtëpi baba falke ndrysh, në shkollë mësuesi ndrysh. Edhe tash ka qenë një problem për fëmijët, për neve fëmijëve ka qenë problem. Tash apo ran baba apo ran mësuesi.
Edhe në aspektin e historisë, edhe në aspektin e fesë, baba shembull e ngjinoj, ke u fal, ke më ke iftarin në Ramazanin, më prej ke kurbanin e tona, mësuesit e gatje feja së kur gjotash, jemi kohë gjenerata në emër na. Për këtë aspekt jemi kohë gjenerata që kemi pas pasoja. Po koha e luftës sa mund të krahasohet tash me periudhën që i bën një vjeçare, më shumë se një vjeçare të periudhës Covidit, ku u mbyllën xhamit, ku rritet fetare nuk kryeshin, madje hala nuk janë të liruar atërsisht, ka mundësi madje që flitet që për mbyllet e reja, krahasohet kjo kohë me kohën e luftës. Po jo, lufta ka qenë domosdoshmë ka qenë një armik që të ka penguar, të ka vrarë nëse të ka po, tash është diçka këtë tjetër. E kam fjalën në me pa ushtrimin e ja, është problemi, unë mendoj që është problemi tash, është punë e ekspertëve. Kjo pandemi që e ka mbyll botën, s'ka ka mbyll vetëm neve shqiptarëve, as neve besimtarëve, as xhamia, po ka mbyll xhamia, shkolla, ka mbyll gjithçka. Pra është problemi, kjo është punë e ekspertëve. Mirë, po mendoj unë që edhe shteti, edhe ekspertit, është mirë më konsultu me shumë njerëz. Jo vetëm një ekspert i aspektit, për shembull shkencor, për që është eksperti i koronavirusit, një mjek, po është mirë me thirrë edhe një psikolog, me thirrë edhe një huaj, me thirrë edhe një sociolog. Për arsye se mendoj unë se tash mbyllë, po e zon mbyllet, mos më shkon xhamia kërkosh. Mirë, po unë që një kohë, po e shohim na që një vit, dikon më në 2-3 muajve kanë qenë 3-14 vrasje brenda familjeve. Baba ka vrarë djali ka vrarë babën, nonën. Pra, na jena pak smut edhe në aspektin psiqik. Ka ndiku kjo korona na ka. Që në luftë nuk kam ndodhur të sene, për shembull. Luftë nuk kam ndodhur të sene, se na jena ka bëllë siklet, por nuk më di, unë s'kam dëgjuar asnjëra. Ose është ditë ka cili është armiku. Jo, po, unë s'kam asnjë rast që ka po vetë vrasje. Na, për shembull, jemi konë 100 herë në gjendje shumë kritike, edhe kemi pas kallazhin me veti, po se kemi vrarë veten. Tash për shembull, ose kemi vrarë babën as nonën as kjo tash ky Covidi ka ndikuar edhe në aspektin psiqik, mendoj unë, na ka. E tash Ramazani, unë mendoj se duhet me përdorur na si xhallar, po edhe si shtet, si shoqëri, me mujt pak me i rehabilitu njerëzit shpirtnesht. Me përdor Ramazanin për vetë si ibadet, me përdor edhe në aspektin shëndetësor, se tash edhe parimet e fesë shkumbin janë që nuk kanë qëllim dhe shpirtnor. Ka prej ty në shembull. Shahadeti. Unë besoj dhe të deklaroj që Zoti është një, Muhamedi alayhis salam është i dërguar i tij. Është për kushtet të para Islamit. Pra këtë është çështje njohurish dhe çështje zemre, shpirti me i besu që kjo krijes, unë si besimtar që kjo gjësi nuk është kriju vetën, është një krijues dikon, edhe çaj krijuesi për shembull ka thosë sallu, është ngritja shpirtërore e njeriu. Si jamu me agjeru. Agjerimi tash ka dobit e tij, ekonomike, politike, shëndetësore, na agjerojnë për hatër të Zotit, që është urdhën e Zotit, por nuk agjerojnë për shëndetin tonë. Po tash kemi raste që pejgamberi alayhis salam ka thosë sumu të sihu, ngjinoni, agjeroni, shëroheni. Tash duhet me mendu ekspert, psikolog, sociolog, mjek, shteti, me mendu qysh me përdor tash Ramazanin, se unë po shoh për ditë jam në për popull. Ka ndryshuar gjendja, nuk jemi në aspektin psiqik nivel ç'është duhet. Po shumë se ka probleme familjare më shumë. I rrit problemet mes burrit e gruas, mes djalit edhe prindve. Më ka probleme tash, në gjitha aspektet mendoj që duhet ta përdorim edhe Ramazanin tash në luftë kundër këtij. Mirë, po kjo nuk është diskutimi vetëm që Ramazani përdorur kështu si po thënë, jo ka diskutime madje që të mbyllen xhamit. Si do të jetë ky Ramazan? A keni informacione ju, a ka mundësi që të mbyllen xhamit sërish? Unë mendoj që nuk, domosdoshmë mbas informacioneve që kam unë, nuk do të mbyllen xhamit, por edhe nëse mbyllen shteti normal. Unë jam për që shteti më u konsultua edhe me Bashkinë Islame, edhe me hoxhallarë, me ekspertë se mos pa banë më shumë dam, se ndoshta pe rujna 4-5 vjet mos më na vdek pe iftarit, pe Covidit, mirë po nëse na mbyllim edhe këtë popull psiqikisht, se ke mbyllje apo ndikon pak edhe në aspektin psiqik, pra mendoj që Zoti Musliu, ekspert masa të mbylljes janë duke përdorur edhe shtetet e zhvilluara. Gjermania, Austria janë mbyllura prej nëntorit. Po unë mendoj kështu që edhe kjo mbyllja nashta është punë ekspertëve është, nuk o punë e hoxhës me vlerësu. Po ju personalisht, pa qëndrimi keni, a duhet mbyllë xhamit apo jo? Unë jam për mos me mbyllë xhamit, por është për me marr masa. Që unë sot i pota xhamatin tjepen, nuk janë bashkë kujdesshëm masa me marr maskat e me përdorur. A ju bëni thirrje të respektit? Po na ju bëna çdo gjë thirrje, po është problemi tash edhe aspekti i këtyre dezinfektuesve me të dera xhamis. Është mirë edhe Bashkia Islame, por edhe ka biznesmen për shembull, e ka firmën edhe ka mi pru 4-5 aso konta, me ilocit të dera, mi pru edhe një kuti me maska, të se dikush, edhe hoqja me umbrojt, unë jam me përdor masa,
mbyllin nuk e shoh bash sen që është i mirë, ndoshta është i mirë, por nuk është i mirë. Në rast se qeveria kërkon e kam kuptuar vitin e kaluar, edhe vitin e kaluar s'kemi pas. natyrisht se ka Edhe vitin e kaluar se ka kaluar askush Po, mirë mbyllje. po. Po ka qenë një masë e domosdoshme. Po në rast se qeveria konsideron se është masë e domosdoshme për të ruajtur shëndetin, a do ta respektoni ju këtë vendim? Ja, nëse shteti, qeveria, nëse shteti merr mos, atë mund të veçaj që është i marrë, nuk i pranon mendimet e shtetit vetë. Pa marrë parasysh, a ka marrë shteti mirë a keq, është problemi ata më që kanë ekspertë dhe konsultuhen, edhe nëse ata marrin normal që duhet. Unë jam i pari që e respektoj. Por si të thëmë, një kolegi juaj e patin një lloj si paralajmërim për këtë, nëse rast se qeveria do të marrë masa tilla, zoti Fatmir Latifa, imami në Mitrovic, bile ai tha që do të përballen me popullin. Si e komenton në një çështje të tillë, në deklaratë të tillë? Mendoj ka qenë emocionale për respektin e madh që ka pas nështë për Amazonin, edhe thash i ka dalë kjo thonje, domosdoshmë që është për moshtë e pavend, domosdoshmë nuk guxon ashtu hoxha me basa. Kërkoi falje dhe ai tha, më kanë keq kuptuar. Jo, se kanë kuptuar. Ai ka thonë, po më mirë është mos më thonë ka keq kuptuar se kjo është që po na babudall neve tonëve. Ai e ka thonë, po do të më thonë. Ka ropi shman. Kom gabuçi, kom thonë dhe mi ropi shman. Se kjo unë është që të keqen kanë kur se marr pjesë në pajtime. Njëri kur e bë të keqen do më kom bon, po kërkoj falje. E jam keq kuptuar, se ti edhe më ke bë të keqen, tash edhe po më thukesh edhe po mbabudall. Pra në realitetin, kom thonë, kom gabuçe, kom thonë se është një hoxh, nuk guxon me bë thirrje mos më ndëgju vendimet e shtetit. Realisht Edhe ky shtet është i joni, për këtë shtet kena dhënë xhak, kena bën mund. Edhe këtë shtet, na mujna për shembull me thonë Fatmir Latifi, Mullah Osmani, çdo hoxh në Kosovë, me shku miftis me një ndërmor thirrë kryeministrin, thirrë ministrin e shëndetësisë, shkon në Institut Kombëtar të Shëndetit Publik edhe uli bisedoi dhe mos morrin mosa pak pa u konsultuar edhe me neve. Për shembull se nëse na kemi edhe na disa gjëra që nuk po do mos problemi nëse shteti merr vendim ato nuk ka po edhe ju edhe më çu me bë apel kundër shtetit. Son mendoj që shteti i Kosovës ka vendime me i bë dëm të vendit. Ndoshta mund që me ka vendime jo të duhura, se mund mos më çelluar ata. Po jo çelluar. Po dua të pyes pak edhe për vaksinat. E dim që besimtarët që frekuentojnë xhamit janë në moshë të shtyr, kryesisht në mos të madhe. Keni biseduar me ta për vaksinat, a janë të gatshëm të vaksinohen? Shkëmbën kështu mendoj. Është çështja kryesore. Mendoj edhe ju mediat, edhe demo instituti, edhe të gjithë pleshti kemi tut pak tepër. Prej fillimit kanë përduar fjalën. Po jo vetëm ne. Ja, krejt. Edhe Edhe mediat, edhe instituti, demo edhe BSH-ja. Do të thonë edhe demo gjithkush te plesht pak ja u kemi shtini frikë. Sigur që smundje jemi të plesht. Edhe i kemi frigu plesht. E tash po më duket statistikisht zoti mos lejo ashtu del. Po edhe del po do të mi tranu gjinën. Milin e desin me menja. Mos mi javë përgatit terrenin, me ples kemi hinë gjuna. Për arsye se kemi përdor qatë shumë. Ndoshta atë shumë shkrime, atë shumë televizionet, mediat kanë bo, atë shumë kanë bo ndoshta edhe shteti, ma nuk është darsë, të marrë se nuk është e vërtet që bash ka pas vishplesh, ka pas edhe të ri, edhe gjitha gjenerat. Unë mendoj që na edhe tash të vakcina, nuk do më thonë vishplesh, po ata që lët janë matë rrezikunit, ndoshta janë plesht. Mas mjekve janë plesht, mas pleshtve ndoshta vinë edhe mësusat, mas mësusat vinë edhe në hoxhallarës, edhe na kemi kontakt, për ditë për shembull, gabimet e shtetit i kompon në varrim, për shembull. Edhe gabimet e Ministrisë Shëndetësisë i kompon edhe gjatë varrimit në pandemi. Shembull, kush e ka fituar tenderin me i transportu kufomat prej spitaleve në për vendin, për shembull Drenase, ku do të qenë kon vend varrimin e tyre. 90% të sanakëve kanë qenë pa xham, pa dritare. Edhe mu më ka ndodhur në Drenase, shembull, ku pas problem, tek nuk e shtin dhe do më ditë kam peshtin dhe. Pra shteti do të është mirë më konsultua edhe me hoxhën, edhe bashkia islame është dashur më konsultuar me shtetin, për shembull. Mos më çu babën palahun, s'po du më çu. Po është dashur më marrun një gasalone në qendër spitalit. Sa të probleme me 1.000, 2.000 euro, 3.000 euro me telefonit me dollastra e ban edhe me i pastru kufomat atje me vesh që duhet hoxha ose një ekspert. Edhe jo, edhe me alo çdo sanon kemi alo pas atë xhamin me pa kanë pe varrosi. E jo veç me përfitu edhe me bose tani që kjo krijon panik. Kur ti nuk konsultohesh medikant tani krijon edhe paqartësi. Ka qenë edhe masa emergjente, do të konsideron pak të vaksina, po më intereson, a keni mbatur ju ndonjë fjalim rreth kësaj teme? Jo, a ju keni si të them, argumentuar ose me i bind që ata duhet të respektuar, duke ditur që vaksinimi i personat moshuar ka nisur, do të thotë tash duke vaksinuar 80-85 vjeç.
edhe se cilën ditë do të ulet, do më thonë, mosha cila do të vaksinohen. A keni Po deri tash të mos tash vënë edhe ato vakcina, tash nuk e kam pas as një ligjëratë ose diçka më u bë apel mirë po ne po e shpjegoj edhe këtë emision të juaj që më u bë apel pletëve që merr në vakcinë se më mërmënia që nuk është rëndësishme që të flisni edhe në xhami. Po edhe në xhami është vërtet në ligjëratë. Është vërtet çfarë ditë që nuk e di a kanë ardhur ndërnas, as kanë ardhur ndërnas. Po janë shpërndarë në të gjitha komunat një numër simbolik. Atëherë si çfarë? Po është problemi edhe këta pushtetarët tonë është mirë pak me boni një qarkur edhe me lëshu çdo imamit, na 17 imam, 18 jemi në Renas, edhe do është komunja me drejtoria e shëndetësisë, me to akomësi o xhallar me lajmëruar xhamatin që kanë ardhur vakcinat edhe mirë, po këta dyqysh ta pushtetarët tonë sa i përket bashkëpunimit me bashkitë fetare me xhallarën, dyqysh na lën pak si anësh. Është mirë, është me pas sot shembull, unë çati informacion se ka vakcina, kanë ardhur vakcinat në Drenas, unë nuk mund të më thotë xhamati 2-3 fjalë ke pas plot plasë, ja 4 plasë në kombit 80 vjet, edhe më thonë, a ke marrë vaksinën ju, më drejtu me shku me marr. A mund ta premtoni që të premten e radhës se ligjëratën e ardhshme do që tash u bën sebeptisht faktikisht unë më gjomon e ardhmë që më do të them xhamati që ata që i kanë mbi 80 vjet, shembull, kanë mundësi me shku me marr. Po është një platformë atë që ta shfrytëzojmë këtë rast, është një platformë ku duhet aplikuar, ku përmes institucioneve masnej personat me moshë që për shtatet përkohen kur po vaksinohen mund të lajmërohen dhe do të vaksinohen me radhë. Po ju, a jeni gatshëm të vaksinoheni, a keni ndonjë drojtë? Ja, drojtë nuk kam, unë nuk kam fenë as të BSH-s, as të shtetit, po e kam fenë e Zotit, nëse Zoti, nëse shkenca edhe bota është ka postu edhe ka shpërndar vakcinën këtë botën me morë, nëse merr kryeministri i Kosovës pse mos i morrën, cila është arsyeja mos i morr, por nuk kam qef me morr më herët për derisa të mbjarani. Para nuk kam qef, për arsye se është se ka. Nëse përmendet kryeministrin, po duhet a bëre mirë që u vaksinuaj pari? Mendoj që po, për arsye se ka kriju një farë sigurie të motë njerëz të cilët kanë me dyshe a është me morë a mos me morë, dhe mo ka qenë një lloj, dhe mo ju ka vonë njerëzve një kurajo që me vaksinu se nuk ka... Se ka pasur kritika që a i ka qenë moshë 3, ka kryer virusin. Jo, unë e shoh si pozitive, se nëse për shembull unë e marr i pari vaksinën që në xhamin teme, nëse dikush ndodh që mund me pas dyshime që është a nuk është, atëherë unë veç javë heki dyshimi kur e hoxha prin i pari. Mo mendoj që kryeministri ka bëu mirë, u dashur edhe kryetari i shtetit dhe kryetari i kuvendit. Më bilim nuk shak shti edhe kryetarët e partive politike tonë, për aty në të partive më dhon ashtu edhe ai doz pak më tepër. Zotëri Muzlio, po duhet t'ju pyes pak për një incident që ka qenë për disa moshë, sipërmi keni qenë edhe në policinë në fakt. Çfarë ndodhi thotë ja, mund të na tregosh shkurtimisht. Kush kishte faj për Shiçaj, ka qenë është një incident i mbyllur, kemi pas një problem të vogël me sekretarin e Bashkisë Islame këtu në Drenas. Unë kam thonë ato që këta janë njerëz... Ashtë imam edhe? Po, është edhe imam edhe sekretar 2 atë i ka, se dhe mos problemi ka qenë këtë, e me kemi përfundu, Bashkia Islame e Kosovës i përdur ka njëherë njerëz, ata klani ty nacional që është në kryesi, për me nëzit edhe me përqarë, dhe unë kam vujt për i kësaj që 10 vite, ma tepër 11 vite, për arsye se ata nuk dojnë më bollafaqu me realitetin, po tash mundohen nëpërmes figurave ose pionave që i kanë nëpër terren edhe ka qenë një problem i vogël, një ekses i vogël, u bë pak mediat për bojnë tash të modë gjithçka. Ne kemi përfundu, po është problemi një sen për ta thënë që Bashkia Islame ma ka çubu një shkres, një vrejtje me shkrem. Po e kemi parë, kemi raportuar. Edhe gjykata ka marrë vendim që duhet kemi qenë të pandehur, edhe unë edhe kolegi em kemi biku ka marrë masa ndaj tjetër. Jo, dhe më është problemi, biku ka marrë masa veç ndaj meje, unë e kom bërë një ankesë, ja kom qua ankesën, biku, push, s'më kanë kthy përgjigje, hala, ankesa është 2 javë. Në Bashkisë Islame, kur e kom marrë Londën, unë e pi gjykatës që dytë jemi qenë pandera, dhe dytë jemi Londa u hudhë, dhe më thonë, kemi bo, ka qenë ndërmjetësim, jemi shku në Prishtinë, në zyrën e ndërmjetësimit. Jeni pajtu. E kena zgjer problemi, më shkruam ka orë, tash ke letra si parashut, më vrejtje me shkrim Allah Smonit, unë ja kom bu një kërkesë, kom veç. Çfarë vrejtje? Jo, ankesë kom kërku me tërhiq atë vrejtje me shkrim, ose... Çfarë ka qenë vrejtja që... Jo, veç vrejtje me shkrim, kur gjatë veç fjale vetë me ka qenë Osman Musliu, dhe më i jipet vrejtje me shkrim. Po, duhet ketë në numër caktuar të vrejtje që edhe mund t'i largojnë në shta vrejt? Për shkak sulmit ndaj sekretarit Bashkisë Islame, por nuk është sulm, për arsye se na dytë kemi qenë të pandehur. Dhe unë edhe ai kemi qenë të pandehur, ka qenë një mosmarrveshje, ka qenë as sulm, ka qenë një mosmarrveshje, mirë po. Kryesia Bashkisë Islame dhe klani i Tërnavës, edhe ata njerëz janë ato afër, munduan me çdo kusht ata që nuk janë servel tyne me eliminu me çdo kusht.
fatbarësisht nuk kanë mujtë edhe s'ma përmenja. Akuzat e rënda. Ja, ma përmenja që asë Për mes hoxhallarësh. Ja. Po pikërisht për shfrytëzoj këtë rast, po dua ta bëj një pyetje paksa morale, po them. Ju si hoxhallar, është pak ju etike me pas kësi problemesh, ju Jo. ti madje the që merr pjesë edhe në pajtime. Po, jemi- Hoxhallar duke pasur probleme, duke shkuar në gjykatë, në polici. Mos ta vlerësoni që na jemi me laçe, na jemi njerëz, kur gjithë. Jo me laçe, po ju Ja, po jemi thoni njerëz- që merrni pjesë në pajtime. Jemi njerëz që shejtani ka punë të veta, vaj, do të më punu ka pak, nuk rrinë edhe pa ta. Mirë, po mendoj që është problemi, na jemi sikur gjithë njerëzit tjerë. Është mirë me kom matë kujdesshëm, është e vërtetë që mirë, edhe për pajtim është mirë me kom matë. Mirë, po nganjëherë kur të bëhen disa zullume, disa padrejtësi, tani njëri nuk mundet me pas vetë kontroll veten. Për arsye se kur sulmon dikush në mënyrë të pandershme, edhe ai tjetri privilegjuohet e ti shkelësh, tani pak mundesh me kop. Është unë e gjykoj çdo veprim, domosdoshmë njëri, edhe unë me atë kolegin që kemi pas, dy ti kemi pas gabimet e tona, kemi pas në atë ekses, e kemi përfundu. Bashkësia Islame është dashur me kohë drejt, sa ata janë institucioni. Është interesant shkumbin që asë më ka thirë kush, asë më ka vetë kush, qysh si ka ndodhë, vetëm ka mosa vretjes, edhe nuk e di që i ka kun botë, që atë gjykohet dikush, ose miret një mos ndaj dikuj, pa u pyet çka ke bo. Edhe në fe, tash meftia është kryetari i Bashkisë Islame të Kosovës. Në fe kemi rregulla, Islami ka rregulla, do të më u pyet dy palët, kjo dhe kjo, e tani më gjyku. Unë nuk jam pyet fare, sa që në media ka pasur që unë kam uzurpu zyra ato. Nuk jam uzurpator, e di Drenica, e di Drenosi çka komi jekun për ato zyre që janë ato. Edhe më dal me thon, po këtyr me uzurpu zyre. Kjo është pak e pandershme, mirë po Kryesia Bashkisë Islame dihet që moti u kal, ata njerëz do të më ecë, kur ju vjen vakti më ecë. Nuk e di, po për mua kanë ecë moti. Ata nuk ekzistojnë, për derisa punojnë disa vepra të padrejta ndaj hoxhallarëve. Hoxhallarët sot janë një pjesë e madhe tyne edhe në Drenas, edhe në Kosovë diskriminuar për shkak të Kryesisë së Bashkisë Islame dhe atij klanit të Tërnavës është i cili disa hoxhallari privilegjon që janë njerëz tina, edhe nëse gabojnë, u mbulon gabimet e tyre, e në disa që nuk janë të dëgjuarit e tyre, aty në mënyrën edhe me një mizme e bobull. Për fund, po duhet të flasë pak për politikë, nuk mund të lënë jashtë. Nuk është që e lëni ana shasyrë. Asun se lehonë, pasi gazetar se lënë, po edhe mendimin tam. Po duhet të hypës pak për hapje në ambasadës në Jeruzalem. Çfarë mendimi keni? Jeni deklaruar më herët para se të hapej, po çka mendoni kur hap? Unë plotësisht mendoj që është gabim, edhe jam kundër, për arsye se ka qenë miku nëse të pranoj unë si mik, ti nuk mund të caktuar rregullat. Mos problemi është pranimi i Kosovës i vonshëm mas 20 e sa viteve, plus me atë kusht, unë e shoh një. Po edhe nëse Amerika edhe Izraeli e ka kërkuqet, unë jam i thari asaj që mirën pajtime dhe ka mik që më qënë, thëtë shkothush kombinit qështu, po nuk shkaj me thonë, tam nuk ban ashtë me thonë. Pra, edhe Amerikës ka pas diplomacia jonë, kryeministri jonë, ka mujtë me thoshe që mos më shteni që tu, sa është rrezikshme për mua, se jam i vogël edhe nuk është dashur në për shembull me pri për shteteve të Evropës me pri Kosova. Kush jena na me pri për shteteve islame me pri Kosova, me bu në Izrael në Kuds me bu ambasadën. Për mua është e pa kuptim, edhe pa drejt, Kosova ka qenë një udhkryq, në? Ja, është një udhkryq, por na i kena të politikanë që edhe misti qesëm në udhkryq. Edhe misti tonë tani jesëm. Ana tjetër për të mos vendosur ambasadën atje ka qenë kërkesë e Turqisë. Ja, është e Turqisë, është edhe Evropës, po qërë dhe ju media ju akona visë Turqinë me përmen. Jo, edhe ajo është edhe... Po, nëse kam gole edhe me përmen Turqi, po është problemi. Presidenti Erdogan ka reaguar direkt. A ka në shtet në Evropë që ka ambasadë në Jerusalem? Në Kuds, jo. A ka në shtet islam në botë, jo. Turqia ka thoshtë e damshme për ju, edhe unë mendoj që është e damshme. Unë mendoj që është e damshme për Kosovën hapja ambasadës në Kuds ose në Jerusalem. Sikur me thonë, për Kosovën, Rusi, nesër, ose Kina, ose në shtetë që s'na ka njofë, me qëllë ambasadën në Mitrovica. Na vjen mirë neve shqiptarëve? Nuk e di që s'na vjen mirë. Edhe, ama nuk është në regull. Por neve këtë na ka kërkuar Amerika, ka qenë i kështër një marrëveshje. Tash në rast se po duhet hypës, në rast se vije për ta dëgjuar Amerikën apo Turqinë. Bire punën që ato të një ngu Amerikën. Me gjatë s'ka qenë puna. Ja, nuk unë besoj që diplomacia zhvillohet qështu. Po ka ndodhur në zyrën e Vale. Që ka ndodhur në zyrën e Vale, po ka qenë fushat zëdhore në Amerikë. U banë edhe Trumpit me thë ka njerë, edhe Amerikës me thë, bashkë qështu që shbëtë ti, t'jam ke shliru, më keni mu shliru mu dhe tash më mbo hasë me këtë botën, në realitet, me këtë botën islame, ke morë një anë negative, me komplet bashkimin evropian.
Ka reaguar dhe Bashkimi Evropian. Po, Nuk është vërtet që ka... Sa që ka pas qasje të mirë tonë, pa e vendosur ambasadën atë? Kush? Palestina. Palestina është gjë. Palestina i ka pushtetar të njëjtë gati se kur na që zgëzojmë me livri që se i ka pushtetar për populli Palestinës, që po ta thonë në rastin në xhamit Skënderajt ka qenë një palestinez që mas pakti 10 vjet nuk ka mbajt mbi 200 ka të bu ndihmë në për Palestinë dhe në për botë edhe ka mbajt jetima në Skënderaj. Populli palestinez. Nuk po them. Po kjo është një farë çështje tash institucionale. Unë mendoj që na jena popull që kena vujt vet. Jemi përsekutuar vet. E tash mo çun na me marr hapin e parë për moshti. Ky është mendimi jam. Unë më gabu stranë që është mendimi jam, mirë po është problemi pse çështë na s'vena me gry. Edhe ministri jashtë më tha që kjo punë është e kryne. Unë nuk e di është e kryne as është e kryne, po damshëm është. Sidoqoftë, zoti Mosliu, e dim që keni përkrahur në një formë, madje e keni ftuar edhe për drejt me pasul zotrin Albin Kurti. Çfarë mendoni tash për të? Keni pasur kontakt me asë zgjedhur president? Kryeministër. Jo, takimi me Albin nuk ka qenë, atë s'ka qenë fushat, ka qenë një takim privat, episod mesore, jo ka qenë, s'ka qenë fushat zgjedhur. Edhe më kujtohet kur ka qenë ajo, e di edhe datën kur ka qenë ai takimi, që kemi bëhat naj, edhe kur fitoj Albini, ka qenë një prej shokëve që ka bënë fotografi, edhe kur fitoj Albini për kryeministën në 2019 që e fitoj, më thirrja e tha po e qes, fotografi thash nuk ban, nuk është mirë me qitë, se jam njeri që fort kam merak me lepit pushtetit edhe me nga mas pushtetit, thash mundësisht mos e qet. Nëse mu më vetë në qet, ka me dalë me reagu, edhe më ngoja i gazetari, nuk e qiti. Ka qenë edhe shokë jam edhe gazetar. Edhe tash ku puna me rah, me vëtë bësu një ditë përpara Albini, që e rëzum prej qeveria Kurti një qike, po më thirë prapë që e shoko, tha, hujtë, tha, aban me qita ashtë qite. Se kjo është një shajt që unë e fort, të më thonë, edhe pasuri simbolizan ushqimin popullor. Nuk ka pa dëmë thonë edhe aja, edhe unë i du njerëzit pushtetarët, edhe njerëzit që janë pushtet që janë me popullin. Një dore kanë që thëjnë milet, një unë në kanë që met. E aji pasuri ka reklamu që ato është ushqim tradicional. Aparater ka qenë, si shpo thënë, ka qenë në opozitë, zoti Kurti, na njoftoni nëse vije për pasul gjatë kohës sa dhe është kryeministër. Unë e pasul, interesant ashtë. Atëherë ja ku të qitë pasulin, i kom do pasul për me hangër e tash kërkoj për i Kurti, për ju kërkesa personale, për tash do të mi ditë Kurti do të me punu për këtë popull. Atëherë, edhe sot, fushat kur ban njëri kërkon për i publik me të ava votën. Për tash duhet me ditë se unë nuk mendoj që jo unë si hoqë, po asë një njeri nuk u zënë me koj verbër me përshtetin e partive politike ose individ vetë. Po ta tregoj një rast një kushërin jam, ka pas një traktor ursozi të eshin atërë, dhe kështë bëj këtë drumë e gurë në për mole, gurë në për madene, e tash i dilke traktorit në mund tepër, kër ish rruga keqe, i thejke ursoz, bajke hajgore, se ka qenë si humorist, thejke ursoz, si jes ti udhës, dhe në kodër jena bashkë. Pra që dhe me janë i të poshtë, ti shko të ikun për nëllë në qëto. Pra, unë mendoj që gjdo intelektual, edhe gjdo individ, gjdo person në Kosovë, duhet me përkra një lider edhe një politikan, dheri sa unë jam i bindu që është në udhë zotit. Qatë ditë që ajë dënë me ratë e poshtë, ti dënë me thosh, shko edhe ti udhës tonë e prapë me vazhdo rrugën tonë. Unë mendoj atëheri kumë qitë pasull, tash duhet me qitë qërë me kumpira, ose të krelarë me duqa në atyna. E krelarë me duqa e ka një kuptim, që mund nëse nuk punë mirë, ta në ta duqat, mujna mi përdur për mi gjuka pak. Mulla Osmani, knatësit ju kisha përballë, për fund po do t'ju pyes si ja dilnim me najtë ka shumë kom kryq, jo gjallarë se... Unë jem mësu që 36 vjetë në përvoda shqiptarëve, në përgjithsin suare i këtë ndërënit, edhe jam gjendje 24 orë që shtë më najtë. Nuk e ka në me ndërësësh, fëmdetur për intervistën, frit nera. Shqipës të ndërruar, ka që kishën për sëtë, ju lezoni reporterin e ndeshni Kanal 10.